Lirisë Ilir Meta me strukturat në Kuqovë, po flet aktualisht Tedi Blushi. Ka potencialit e saj për të gjallëruar jetën ekonomike dhe sociale dhe prandaj prioriteti i Partisë së Lirisë do të jetë pikërisht nxitja e punësimit dhe hapja e vendeve të reja të punës në mënyrë që Kuqovën të mos ta braktisin të rinjtë dhe Kuqova të mos e ndjejë më varfërinë. Rilindja nuk e do Kuqovën sepse pasioni i saj më i madh është mashtrimi, është pabesia dhe është tradhtia. Prandaj për 30 vitesh Kuqova është tradhtuar nga e majta, nga ky sekt i rilindjes, e cila e ka parë Kuqovën si një mundësi vetëm për ta zhvatur, vetëm për t'i gabitur naftën dhe vetëm për ta vjedhur. Por Kuqova e ka treguar që në vitin 36 i ka treguar gjithë popullit shqiptar se ditë luftoi për të drejtat e saj kundër shtypjes dhe kundër shfrytëzimit. Prandaj dhe për ta korrigjuar pak lefterin që ndoshta ka merak që majoranca apo ky sekt i bën presion Kuqovës, nga qyteti i aviatorëve i themi Edi Ramës se ne jemi të gjithë pilot dhe do ta shembim një orë më parë. Opozita në i dashur lefter nuk blihet më. As qitet, as trafton kauzat e qytetarëve. Ne do jemi të gjithë pilot për ta shëmbur një orë më parë të qeveri të korruptuar dhe të inkriminuar. Tani kam derin dhe kënaqësinë t'ia fjalën kryetarit të Partisë së Lirisë, Zotit Ilir Meta.